Pas paraburgimit të 22 komisionerëve dhe një vëzhguesi për manipulimin e madh të votave në Prizren, prokuroria ka kryer një tjetër aksion, kësaj radhe në Malishev, e që ka përfunduar me shoqërimin në stacionin policor të 50 personave. Me urdhër të prokurorit të shtetit, 18 nga këta 50 persona janë ndaluar, duke njëllosur edhe më shumë procesin zgjedhor të 28 dhjetorit të vitit 2025. Të shoqëruarit në stacion janë komisioner të cilët kanë mbajtur funksione në qendrën komunale të numërimit në Malishev për zgjedhjet e 28 dhjetorit. Paparaci merr vesh nga burimet se 50 individët e shoqëruar në stacion policor janë intervistuar, lidhur me dyshimet për falsifikim të rezultateve zgjedhore. Një operacion i madh policor kundër falsifikimit të rezultateve zgjedhore ka nisur në mëngjesin e së mërkurës në Malishev. Avokati Egzon Doli në cilësinë e mbrojtësit të njëri prej të intervistuarve ka dhënë detaje në lidhje me rastin. Klienti është në cilësinë e anëtarit të komisionit, do thotë deklarata e tij ka të bëjë me funksionin që ka pasur gjatë procesit të numërimit të rezultateve. Deklarata e tij ka të bëjë me funksionin që ka pas gjatë procesit të numërimit të rezultateve, mirë po megjithatë informata më të hollësishme në këtë fazë të hetimit nuk mund të ofrojnë. Në rastin e Prizrenit, i dyshuari G.P, familjari Fetap Paçarizit, kandidat për deputet nga radhët e PDK-s, të cilët në numërimin fillestar ju përshkruan rrejshëm mbi 6.000 vota, sipas aktvendimit në cilësinë e vëzhguesit, dyshohet për kanosje dhe dhënie rishfeti ndaj komisionerës APIKV në Prizren, e cila po ashtu është në mesin e të arrestuarve. Sipas aktvendimit, ai ka shfrytzuar yuzerin e saj për të futur në sistem numër të madh të votave të paqena. APIKV e ka mohuar veprën e marrjes së rishfetit, duke thënë se i pandehuri pa pëlqimin e saj ja ka futur në xhep 50 euro. Komisioneri tjetër me inicialet F.L, që është paraburgosur, dyshohet se ka shtuar dhe hequr 6.863 vota të kandidatëve për deputet në 13 vendvotime. Bazuar në rinumërim të plotë të vendvotimeve në Prizren, komisionerët në qendrën komunale të numërimit dyshohet se kanë devijuar rreth 70.000 vota të kandidatëve për deputet. Gjatë numërimit fillestar, mbi 40.000 vota u janë shtuar disa kandidatëve, ndërsa mbi 27.000 të tjera u janë hequr të tjerëve.